Magia ka fillu faktikisht pikrisht në ato shfaqje. Patit s'mundesh me ik. Vitin e parishim, si erdh një, me na majt një ligjerat. Fliste edhe nalej. One vazhdoj isha iksha. Më arrem, më falj, po, a po din ku po shkojmë? Më i me thonë që me përzgjedhura e fatit. Ose më rambërën kon, për dashti që maska. Qëto artist, gjithë jetën ka penjë, për nuk kanë ditë me shmuj me vlerësu punën e Muarremit. Qëra, kështu okay. Master për qësë krypën, a? Jo, krypën, mirë për qësë. Në knajtësin më të madhe kena në ushqim, besoj. Unë nuk di dikush në shpit që se ka një problem në ushqim. Intoleranca ushqimore shpesh herë dhe refuzohet nga njerëzit. Ne kemi shumë klient të cilët thotë unë kam bajt dietë, mirë po më kanë rënë flokët. Po tash mbi gjitha është aktiviteti fizik në bashkëpunim me ushqimin. Jo, më mirë mec, gumi gjysore se në Prishtinë zotore. Më thuaj të dua në 5 gjuhë. Opa! A e ndërën dasmën tonë. Njesër në dasmën, për mas njesër në dita. A është Bjonda a Brune? Zëshkone. Tuf, e mrekullushme, pasha, une nuk e di regjia që shpo mundet mu duru me mkshyr mu të hongër. Mos me bujt me marë, kone kaldar.